Kryetari i Partisë Libra Ben Blushi thot se shoqëria shqiptare ka nevojë për projektin e tij realist kundër varfërisë, kundër plakjes dhe emigrimit të popullsisë. Drejtuesi i partisë më të re në Shqipëri thot se platforma ekonomike e Libras është më ambiciozja për të krijuar vende pune dhe për të shpëtuar nga kolapsi ekonominë kombëtare. Me zotin Blushi bisedoi korrespondenti ynë në Tiranë Ilirjana Golli. Zoti Blushi, ju sapo keni krijuar një parti të re në një spektër politik të mbingarkuar nga partitë majta, edhe me plot parti tjera edhe të djathta. Çfarë sije sjell partia juaj Libra në këtë spektër të larmishëm partisë politike? E para do të them që Libra është një parti e qendrës, sepse kështu është pozicionuar që në fillim, edhe kërkon të mbushë një vakum në këtë thatësirë idesh edhe pozicione, do thosha, në shumë raste të dëmshme, edhe përgjithsisht mund ta them edhe kriminale, që partitë vjetra kanë mbajtur vitet e fundit sidomos. Ky grush njerëzish ka kapur ekonominë e Shqipërisë, ka kapur gjykatat, ka kapur televizionet, ka kapur lirinë tona themelore, ka kapur gjithë pasuritë mbi dhe nën tokësore. Libra kërkon ta ndryshoj këtë realitet duke luftuar me këtë, dhe prandaj thon që Libra është vetëm kundër të gjithëve. Në fakt Libra është vetëm kundër të gjithëve. A mund të numërojmë disa nga ambicjet e programit tuaj elektoral shkurtimisht? Libra propozon një projekt ku në varfërisë. Asnjë parti nuk flet për varfërinë në Shqipëri. Është fjalë ndaluar. Keni parë qofshin ata që ishin opozitë deri dje apo ata që ishin shumicë, tani janë të gjithë bashkë në qeveri, flasin kundër varfërisë. Libra ka një projekt kundër varfërisë. Libra ka një projekt për të fuqizuar shtresën e mesme, e cila ka ardhur duke u holluar në 40-50-të e fundit për shkak se polarizimi social, pra shumë pak të pasur dhe shumë të varfër, e ka holluar shtresën e mesme të Shqipërisë, çka është gjeneratori i lëvizjes së shoqërisë përpara. Libra do të përfaqësojë shtresën e mesme duke lehtësuar ato nga taksat, duke i dhënë më shumë garanci për arsim, duke i dhënë më shumë siguri për jetesë, duke larguar fëmijët e tyre, duke i mbrojtur spitalet, duke larguar fëmijët e tyre nga kanabisi dhe nga vështirësitë të kësaj shoqërie të induktuara me zor nga politikat e qeverisë së fundit. Libra ka një projekt të qartë ku në shpopullimin e Shqipërisë, problemi themelor që kemi sot është shpopullimi, Shqipëria u bë në vend më i vogël, shumë njerëz duan të emigrojnë dhe plakja. Në shumë pak vjet mund të jemi popullsi 30-40% më e vogël për shkak se emigrojmë shumë në mas, më shumë se çdo europian tjetër emigron shqiptarët, për shkak se plaka i më shpejt nga të gjithë. Po si do ta gjeni ju, si mendoni ju se mund të gjendet balanca midis zhvillimit të ekonomisë nga një anë dhe mbrojtjes për erë më të madhe të shtresave në nevojë? Duke garantuar më shumë drejtësi, duke shpallur luftë korrupsionit, duke bërë shpërndarje më të mirë të pasurisë, duke i dhënë mundësi të varfërve të jetojnë me dinjitet dhe mos jenë në kushte mizore apo mizorie, çnjerëzore, duke kualifikuar punëtorët, besoj do të thrisim më shumë investimet tuaja. Shqipëria ka vetëm një rrugë të thithë investimet tuaja sepse parat tona janë të pamjaftueshme për ta nxjerrë nga kolapsi ekonomi shqiptare. Ekonomia shqiptare është mbus kolapsi. Sa do dali, si do mbulohet gjithë kjo faturë e kaq mbrojtje, kaq të madhe sociale? Vetëm koncesionet që qeveria që kemi fuqi i ka dhënë 5 klientëve të vet, që janë totalisht padobishme dhe nuk kanë shtuar një lek në ekonominë tonë dhe nuk kanë përmirësuar shërbimet, janë 300 milion euro. E disa është fatura e minimumit etik, është përshkallëzuar në 4 vjet, që nxjerr nga varfëria minimumi 400 vet, 320 milion euro. Pra më mirë t'i hapësh këto para 500 mijë varfërve, duke i nxjerr nga gjendja e varfërisë akute dhe cënimit të dinjitetit njerëzor, apo t'i hapësh 5 vetave. Unë preferoj 500 veta, absolutisht do ta bëj këtë gjë. Zoti Blushi, dolet tani në kritikat për rilindjen, ju për shumë vite keni qenë deputet, kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste, ministri i qeverive socialiste. Pse duhet ju ndjekin ju tani qytetarët në këto ide të reja që thoni, ku në fund fundit jeni bashkautori gjithë këtyre hapave që kanë marrë qeveriset e mëparshme? Unë nuk kam bërë asnjë dëm në këto. Unë kam jam njeriu i vetëm në parlamentin e Shqipërisë të paktën që nga viti 2005 jam në opozitë. Askush nuk ka bërë 12 vjet në opozitë. Ndoshta jam nga të vetmit, me modesti e them, që ka preferuar të bëj rrugën e kundërt që askush s'e ka bërë. Parlamenti i Shqipërisë ka një trafik kronik. Gjithata që dalin në opozitë dhe i nxjerr popullin në opozitë, ka përcjellë dhe shkojnë me qeverinë. Unë dola në bëra krahun e kundërt për bindjet e mia, për dinjitetin tim, sepse më hoqën në hoqje të drejtë zgjedhjes në grupin politik ku isha, sepse mbështetën vetëm pasurit edhe persekutuan të varfrit. Se kaluan ligjin e mbetjeve dhe ligjin e arsimit të lartë dhe ligjin e pronave,
cilat i kanë votuar kundër me koshiencë, unë dola në opozitë me vullnet lirë. Unë nuk kam asnjë pishman, edhe jam shumë i kënaqur që kam arritur të krijoj diçka të re bashkë me shumë miq, quhet Libra. Libra ndryshon totalisht nga të gjitha praktikat e kaluara, për cilat unë nuk maj përgjegjësi, por pavarësisht nga kjo, i ftoj të gjithë të jenë pjesë e gjëje të re, duke mos parë mbrapa. Ajo që ka ikur dhe duhet të shohim përpara. Libra është e vetmja parti në zgjedhjet e vitit 2017 që ka një projekt. Nuk ka projekt as Rilindja, nuk ka projekt as Çadra, nuk ka projekt as nga partitë e vjetra. Libra ka një projekt për varfrin, për shtresën e mesme, për sistemin e drejtësisë, për sistemin e arsimit, për shëndetësinë, për shpopullimin, apo në fakt për popullimin dhe për emigracionin. Brenda pak muaj që është krijuar, Libra po garon për herë të parë në zgjedhje për parlament. Sa e shëndetshme është Libra, sa antar ka ajo, në sa zona po kandidon, cilat janë cilësitë e kandidatëve tuaj, mund të thoni diçka për rritjen kaq të shpejtë dhe për përgatitjen për të garuar kaq shpejt të kësaj partie? Të falenderoj shumë për pyetjen. Libra është krijuar para 7 muajsh, ka sot 10 deri në 12.000 antar, të cilët kanë votuar, pra më kanë dhënë mua një mandat dhe i kanë dhënë mandat edhe atyre që drejtojnë Librën. Kanë votuar në mënyrë elektronike, është votimi pa elektronik bërë ndaj partive politike. E dyta, ka 163 kandidat nga Tropoja deri në Sarandë. 163 kandidat, keni parasysh që duhen 140, ne kemi 163. Nga cilët, ka i balans perfekte besoj, mes burave dhe grave. Ka i balans mes të rinjve dhe të vjetërve. Ka i balans mes atyre që s'kam punuar dhe atyre që mund të marrë me punë të tyre. Nuk ka asë njëri që ka punuar në administratë, drejtor tatimesh, drejtor doganash, drejtor hipoteke, drejtor e luizni, ka i balans pa parë me studentësh. Kemi gati 20-30 student në listat tona. Kemi profesionist lirë, avokat, jurist, mjek, arsimtar. Kjo është Libra. Zoti Blushi, kur të keni disa mandate deputetesh në duar, do të keni me siguri dhe oferta për koalicione, për bashkëpunimet e ndryshme. Cila do tjetë qasja juaj ndaj tyre? Duam të lexojmë votën e 25 qershorit, është vota jonë e parë, është vota jonë e parë, jam i bindur do jetë surprizë, do jetë surprizë. Libra do marrë votën e shumë njerëzve që duan të hedhin një votë proteste. Dhe duan që e vërtet aty në parlament. Duan që e vërtet aty në parlament me çdo kusht. Mund të hyjë vetëm përmes Librës. Dhe për këtë shkak do shohim si do dalë vota 25 qershorit, po sigurisht Libra është e përcaktuar që nuk bashkëpunon me askënd i cili nuk pajtohet me nevojën për të nxjerrë 5.000 njerëz nga varfëria, për mbështetjen e shtresës së mesme edhe për të penguar shpopullimin e Shqipërisë nga shqiptarët. Këto janë projekte themelore që Libra nuk i negocion me askënd, edhe absolutisht me asnjëri. Cili është mesazhi juaj në fund të intervistës për votuesit e datës 25 qershor në mëngjes? Unë i them gjithë atyre që sot mund të jenë pavendosur, ka shumë pavendosur që besojnë se të gjithë janë njësoj. Unë besoj që Libra është i adresë re elektorale për ata, e duhet vinë të japin votën Librës si e vetmja mundësi për të bërë dy gjëra, për ndëshkuar partitë e vjetra, duke votuar Librën kanë ndëshkuar gjitha partitë e vjetra që janë gjashme dhe janë bashkë në zgjedhje, dhe dyta, Libra është vetmja që ka i projekt për nesër. Libra ka i projekt për nesër real. Imagjinoni një administrim të Shqipërisë nga Libra, është totalisht filozofi tjetër. Është filozofi e ndryshme nga gjitha partitë e tjera, ne nuk shkojmë për të marrë pushtet, ne shkojmë për ndryshuar Shqipërinë. Kjo është qëllimi jonë kryesor. Faleminderit për intervistën. Shumë faleminderit.